Prej orës 11, kryetari në detyri PD-së Angeleda Libeaj ka mbledhur kryesin dhe grupin parlamentar për të vendosur se si do të garojë në zgjedhjet e 14 majt. Mbledhja shoqëruar me debate dhe kryesia e deputetët janë ndarë në dy kampe. Angeleda Libeaj së bashku me Oriola Pampurin në Roland Bacon mendojnë që PD-ja duhet të garojë në 61 bashki me kandidat për kryetar bashkie dhe këshilla bashkiak. Gazmen Bardhi, Jorida Tabaku, Dhurata Çupi, Dashnor Sula, Bledion Albati mendojnë që PD-ja nuk duhet të nxjerrë kandidat për kryetar bashkie për të mos çarë votat e opozitës. Sipas tyre, Partia Demokratike duhet të garojë vetëm me kandidat për këshillat bashkiak. Mësohet se Jorida Tabaku ka deklaruar se demokratët kanë vetëm një kundërshtar, qeverinë, dhe nuk ka asnjë justifikim që PD-ja të shërbejë për të përçarë votën e opozitës.